Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Në vitin 1756, në qytetin e Salzburgut, lindi një foshnjë. Familja e tij merrej me muzikë. Babai luante në violin për sundimtarin e qytetit. Nënës i pëlqente shumë të këndonte. Vajza e madhe luante një instrument të quajtur klaviatur, e cila parapriu pianon moderne. Mirpo, përmendet mbiemri i tij. Mirpo, kjo foshnjë ishte ndryshe, sepse ai do të bëhej shumë i zoti në muzikë. Sot kur përmendet mbiemri i tij, njerëzve u shkon mendja vetëm tek ai. Programi i sotëm bën fjalë për Wolfgang Amadeus Mozart dhe për muzikën e tij. Mozart ishte vetëm 3 vjeç kur zbuloi muzikën. Ai ul pistolin e klaviaturës dhe filloi të shtypte notat. Ati pëlqenin tingujt e ndryshëm që çdo notë lëshonte. Shumë shpejt, i ati filloi të mësonte muzikën. I ati ti e merte shumë seriozisht muzikën, po Mozart i donte kaj shumë muzikën, sa që nuk i duke i kur si punë. Kur ai ishte vetëm 5 vjeç, shkroj ose kompozoj një pjesë muzikore, e cila ende luhet edhe sot e kësaj dite, dhe quhet Minueta në sol. Kur vinin njerëz për vizit në familje, babai i Mozartit i vinte fëmijët të luanin muzikë. Njerëzit mahniteshin, por babai Mozartit donte që fëmijët e tij të luanin muzikë për njerëz të rëndësishëm, pra të interpretonin përpara mbretërve dhe princave të Evropës. Ai vendosi t'i çojë fëmijët në Vienë të Austrisë, ku ata mund të luanin për perandoreshën Maria Tereza. Atyre u deshën shumë ditë për të udhëtuar drejt Vienës, por Mozarti pati shansin të luajë përpara perandoreshës. Ai ishte vetëm 6 vjeç, duart i kishte të vogla, këmbët nuk i preknin tokën. Por ai luajti si një rritur i talentuar. Të gjithë u mahnitën. Perandoresha u dha dhurata fëmijëve. Ajo pagoi të atin e Mozartit që t'u mësonte muzikë fëmijëve të saj dhe i kërkoi Mozartit të kthehej përsëri që të luante për të. Por babai i Mozartit donte që familja e tij të ishte më e famshme. Ai donte të udhëtonte në mbar Evropën, por aso kohë nuk ishte mundur që muzika të regjistrohej. Muzikantët mund të fitonin para vetëm duke interpretuar vetë përpara njerëzve. Skenari më i mirë ishte të luajë përpara mbretërve dhe mbretëreshave. Kështu babai i Mozartit e detyroi djalin e tij të udhëtonte dhe të luante muzikë. Mozarti ka luajtur për mbretërit dhe mbretëreshat e Francës dhe Anglisë. Kjo nuk ishte një jetë e lehtë. Claire Hatchet Bishop shkroi një libër rreth fëmijërisë së Mozartit, të titulluar Mozarti Magjistari i Muzikës. Në librin e saj, ajo shkruan: Wolfgangu dhe motra e tij ishin të lodhur. Kishin gati 3 vjet që ishin larguar nga shtëpia. Udhëtimi nuk ishte i lehtë. Vendet ku qëndronin nuk ishin gjithmonë të rehatshëm. Ishte vështirë të takoje njerëz të rinj dhe t'i argëtoje ata me orë të tëra. Gjithashtu, fëmijët duhet të ushtroheshin çdo ditë, dhe Mozarti edhe kompozonte pjesë të reja muzikore. Në moshën 8 vjeçare, Mozarti kompozoi simfoninë e tij të parë. Kjo është opera e parë që ai shkroi dhe titullohet Apollo e Hyacinthus. Operat janë pjesë muzikore komplekse që tregojnë një histori përmes muzikës instrumentale dhe këndimit. Mozarti e shkroi këtë pjesë operistike, e cila flet për një mit të lashtë grek, në moshën 11 vjeçare. Ndërkohë që rritej, ai luante gjithnjë e më pak për mbretrit dhe mbretëreshat. Ai gjeti një punë ku luante muzikë për sundimtarin e Salzburgut, njësoj si jati. Por kjo punë nuk i sillte shumë të ardhurë dhe Mozart i kërkonte më shumë. Kështu, kur ishte 22 vjeç, ai vendosi ta lërë punën dhe të shpërngulet në Vienë, siç kishte bërë kur ishte fëmijë. Në Vienë Mozart i martohet dhe fillon familjen. Ai vazhdoi të krijonte muzikë të bukur e komplekse. Aty ishte në gjendje të jetonte në një shtëpi të bukur. Mozart i pati shumë kohë të mrekullueshme në vitet që pasuan. Ai shkroi mbi 600 vepra muzikore, që nga pjesët operistike, simfonitë dhe të gjitha llojet e tjera të muzikës. Ai u takua me më shumë mbretër dhe mbretëresha. Muzika e tij ndihmoi për ta bërë pianon një instrument të njohur. Megjithatë, ka pasur edhe shumë raste kur Mozarti nuk kishte para mjeftueshëm.
ai nuk donte të kompozonte muzikë për të pasurit, ai donte të kompozonte muzikë krijuese dhe të një lloji tjetër. Mozarti vdiq në vitin 1791. Ai ishte vetëm 35 vjeç. Për vdekjen e tij u përhap një thashethem, që thoshte se dikush e kishte helmuar atë. Por sot ekspertët besojnë se me shumë gjasa, ai vdiq për shkak të një infeksioni ose sëmundjeje të zakonshme. Ai u varros në një vend të rezervuar për njerëzit që nuk kanë shumë para. Duke qenë se ishte një varr i përbashkët, nuk u vu asnjë gur varri vetëm për Mozartin. Kështu që edhe sot, askush nuk e di se ku është varrosur. Shumë njerëz sot e konsiderojnë Mozartin si një prej autorëve më të mëdhenj të muzikës klasike. Por shumica e njerëzve nuk e dëgjojnë muzikën e Mozartit përveç rasteve kur është në film apo kur shfaqet në televizion. Richard Taruskin, një mësues dhe shkrues muzike, në një artikull që ka shkruar rreth Mozartit për gazetën New York Times, argumentoi se shumë njerëz e konsiderojnë muzikën e Mozartit dhe ata që e dëgjojnë atë si një shenjë të qenit të pasur, intelektual dhe të rangut të lartë. Por Taruskin nuk mendon se duhet të jetë kështu. Ai beson se të gjithë duhet të dëgjojnë Mozartin. Në artikullin e tij, ai citon një thënie nga një tjetër kompozitor i famshëm i muzikës. Bëhet fjalë për kompozitorin rus Pjotr Iliç Çajkovski. Mozarti ishte i pastër si një engjël, dhe muzika e tij është e mbushur me bukurinë e Perëndisë. Ajo përmban të gjitha pikat e të gjithë bukurisë në botën e muzikës. A e keni dëgjuar ndonjëherë muzikën e Mozartit? A mendoni se muzika e tij ka vlerë? A keni ju një kompozitor të preferuar? Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7.